lart territoritim. Në rjetin më të madh të kinemas në vend, Cineplex u bëhet premiera e prodhimit më të ri kinematografik shqiptar, Tryezezez. Në tapetin e kuq parakaluan aktoret MNZ të cilët janë bërë bashkë për filmin më të fundit që ndërthur zhanret aksion dhe dram. Monika Lubonja, Kasrio Çaushe, Erben Derhemi, Gentian Hanzizi, Romir Zalla, Ervin Bejleri, Rovena Dilo e të tjerë bën bashkë për të ekranizuar një fenomen që ndodh në Shqipëri. Si guzon të vish në varrimin e burrit tim? Ka qenë pacipje. Jam motra jote. Skenarin nuk largohet nga realiteti shqiptar, përkundrazi përzihet të trajtojë jetën e klaneve mafioze, rivalitetin dhe hakmarrjen ku protagonist është Ergys Keta në rolin e Alex, njëkohësisht edhe producent. Kam pas ëndër të bëja një film timin, por edhe të merja pjesë në një film artistik. Dhe mendova të marr pak nga historia shqiptare, siç ndodh në vjetën e përditshme. Por si janë gjendur aktorët në këtë prodhim kinematografik që lëvron një zhanër të vështirë? Ndryshe nga herët e tjera, është një film ku unë shpërfaqem jo më si një aktore dashuruar ose me dramat e mia, por një aktore në aksion. Është një film që paraqet pak a shumë edhe jetën tonë sot. Unë gjatë filmit shoh ato që kanë përjetuar në një shesh xhirim. Mu bë kërkesa për të qenë prezant në film, rolin pëlqeu. Tash do të shohim se si do ta presi publiku. Në këtë film, mbushur me ngjarje drama, nuk mungon as dashuria, por për ta zbuluar e gjeni në Cineplex.